Shërbimet e komisariatit të policisë Krujë në vazhdim të hetimeve dhe kontrolleve në ambiente të mbyllura, ish magazina dhe tunele, me qëllim parandalimin e kultivimit të bimve narkotike me anë të llampave, bazuar dhe në inteligjencën informative, organizuan dhe finalizuan operacionin e koduar tuneli. Si rezultat, në zonën e mbrojtur mjedisore, Krast, u evidentua një tunel, ish tuneli ushtris në një zonë të vështirë kalimi, i përshtatur për kultivimin e bimve narkotike. Gjatë kontrollit u gjetën dhe sekuestruan 390 bim të dyshuara kanabis sativa, sistem dritçimi me 30 llampa, një aspirator, 2 ventilator, 30 rritës të energjisë elektrike, si dhe pajisje të tjera. U arrestua në flagrancë shtetasit e dyshuar, HS 61 vjeç, RH 58 vjeç, të dy banues në Krujë, si dhe shtetasit me inicialet AS 21 vjeç, banues në Krujë. Nga hetimet rezultoi se shtetasi me inicialet AS ushtronte dhe veprimtarinë e paligjshme të lojrave të patit. Në vijim të hetimeve, u konstatua se tuneli furnizohej me energji elektrike të pandërprerë nëpërmjet një lidhje të paligjshme të energjisë elektrike në shtyllën e tensionit të fshatit Halil fush Krujë, lidhje për të cilën ka qenë e nevojshëm ndërhyrja e specialistëve të OSHE. Për këtë arsye, u bë arrestimi në flagrancë i shtetasve me inicialet OF, EH, me detyrë punonjës të OSHE fush Krujë për veprat penale shpërdorim detyre.